Të ndërruar shikues, në këta hapësirë të intervistës do të ndalemi tek pandemia COVID-19, do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me mjekun Sulejman Çela. Mirëmbrëma doktor, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma Matilda, gjithmonë kënaqësi të lidhemi dhe të bisedojmë për këtë pandemi që ka kapluar botën. Do doja ta nisim me një vëzhgim të asaj çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kryesisht edhe New York aty ku ju ushtroni dhe profesionin tuaj. Por ju them të vërtetën, New Yorku vazhdon ta përfill ato masat anti-Covid duke rekomanduar maskat në vendet publike, duke rekomanduar të mbajtjen e distancës dhe kuptohet higjienën personale. Por prap se prap shofim se kemi shumë pacientë që rezultojnë pozitiv dhe fatkesisht vazhdojnë njerëz të humbin jetën. Por kemi parasysh se shumica njerëzve që po humbin jetën këtu në New York janë njerëz të moshuar me probleme të ndryshme mjekësore dhe numri i të rinjve është shumë i vogël. Deshta që të regoj, nuk e dje, keni ndëgjuar faktin se gati 15 shtetet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë heqë gjitha masat. Kanë marrë vendimin për heqjen e maskës, po. Maskës dhe gjitha masave anti-Covid dhe është me vërtet për të parë ditet dhe javet në vijim se si do të rezulton, se qëpar do të ndodhë atje edhe do të shofim se ka mundësi që edhe një imunitet kështu masiv që ka ndodhër mënyrë spontane, duke qenë të ndihmuar edhe me vakcinat, ka mundësi që të rezulton një gjë të ndryshme, a do tjetë pozitiva apo negative, mbetet shofim, por pa tjetër që është shumë rëndësi që të kemi kujdes dhe të shofim se çfarë do të ndodhë atje. Doktor Çelaj, marrja e vendimit për heqjen e të gjitha masave apo edhe maskës nga këto 15 shtete në SBA, do të thotë që ka një kontroll, ka një monitorim, ka një menaxhim të gjithë situatës shoqëruar kështu edhe me vaksinimin? Pra ka një lehtësi, është vërejtur kjo? New York City, për shembull, ka filluar hapjen e restoranteve me një përqindje, 25% të kapacitetit të gjitha lokaleve. Disa shkolla kanë filluar të hapen. Shkollat private gati gjitha funksionojnë në mënyrë të rregullt, por ato shtetërore vazhdojnë të jenë të mbyllura shumica atyre. Dhe nuk dim se si është e mundur që një shkollë mund të funksionojë në mënyrë të rregullt e tjetra jo. Virusi nuk din të daloj cila shkollë është private, cila është shtetërore, por kjo të jep për të dyshuar se ka shumë politika, ka shumë gjëra tjera në këtë mënyrë se si po trajtohet dhe si po menaxhohet Covidi. Tani, çfarë do të ndodhë në ato shtete, me të vërtet është do të jetë shumë interesante për të vëzhguar dhe parë se nëse imunitetin bazë një numri caktuar dhe pse është numri i njerëzve cilët janë vakcionuar është shumë i vogël në Amerikë, sepse edhe këtu ka birokraci edhe ka problemet ndryshme, por në përgjithsi numri i pacientëve të vakcionuar është i vogël dhe nuk besoj që tani në këtë fazë do të bënë ndryshimin në ato shtetet e cilat janë hapur. Dhe cilat janë problemet kryesore, burokratike që haset në SBA në raport me vaksinimin, me marrjen e vaksinës dhe me nisjen e fushatës, apo me vazhdimin e fushatës vaksinimit? Po, kemi parasysh se disa nga këto vaksinat të kërkojnë të ruhen në temperatura shumë të ulta, dhe jo gjitha klinikat, jo gjitha zyret e mjekve kanë edhe ato frigoriferet e nevojshëm. Tani që prodhojnë frigorifer vetëm për këtë vaksinim që ndoshta kur më nuk do të na duhet njëtë, është një shpenzim të e për i madhë. Por edhe mënyra se si, ta them drejtën politikantë, po mundohen të fitojnë ato pikët e tyre, votat e tyre duke dashur që të regojnë, që hapin qendrat ndryshme për vaksinimin e populatës generale, por ato po nuk po të regojnë atë që efikase. Kemi atë shumë klinika, atë shumë spitale që me të vërtet nuk ka nevojt që të shkohet në për stadiume
dhe të bëhet vaksinimi, por ato gjitha unë i shoh si reklama për politikanët. E qartë. Doktor Çelaj, krahas vaksinimit që është një proces shumë i rëndësishëm dhe shpesh një zërje e kemi thënë të gjithë që sa më parë të jetë mundësia për të kryer vaksinën, aq më e shpejtë ndoshta do të jetë mundësia për të krijuar imunitetin e tufës, pra sikundër e kemi quajtur më herët. Por paralelisht me këtë proces duket se ka kapsuar mutacione të ndryshme edhe vetë virusi. Para pak ditësh u dha një lajm që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se ka një tjetër mutacion të ri. Sa qëndron, sa e vërtet është dhe si është në raport me ato që po ndodh në Britani me mutacionin e psuar britanik apo ato afrikan? Matilda, kemi diskutuar që në fillim kur filloi pandemia se ky është një virus që do të qëndron, edhe secili virus që qëndron një kohë më gjatë fillon edhe mutacionet. Tani, a do të kemi në Amerikë, do të thënë kushtet atmosferike, popullata bëjnë ndryshimet edhe virusi nuk do të evoluon në të njëjtën në mënyrë, prandaj edhe shohim mutacionet ndryshme. A është i njëjti në Amerikë me atë në Britaninë e Madhe, nuk jam i sigurt, por ne duhet të jemi të gatshëm edhe infektologët që të jenë të gatshëm të prodhojnë edhe mënyra vaksina pak më të ndryshme, sepse ato virusi do të vazhdojnë të bënë atë mutacionet të cilat gjithë virusat i bëjnë. Gjithë viruset zakonisht kalojnë në përfazat ndryshme. Së fundmi, në Shqipëri, por jo vetëm, edhe në disa vëndet të Europës është vërejtur që ka një ullje të moshës infektueshmërisë, pra të këti virusi, që fillojnë që nga adoleshentët deri në 25 vjeç duken se janë targeti të paktën i këtyre kove të fundit nga virusi COVID-19. Si paraqitet kjo skem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ka theksim, pra vërehet, apo është e njëjta situatë si më herët? Situata vazhdon të njëjtë, paka shumë e njëjta, por njerëzit vetëm se dalin pozitiv, nuk do thotë që edhe janë të smur, apo që kanë nevojë të shkojnë në spitale. Kjo është problemi cilin unë e shoh gjatë gjitha raportimeve, doli pozitiv, po çfarë doli pozitiv, çfarë simptome pa, çfarë ndodhi, pa nevojë të shkojnë në spital, të intubohet, gjitha ato duhet shohim, to pjesë tjera anësore, smundje tjera që jep virusi, si për shembull to hiperkoagulimi, i gjakut që çon deri te tromboza ndryshme, ato duhet shohim, jo vetëm se dikush rezulton pozitiv. Që them vërtetën, unë dola 3 herë me PCR negativ mbrenda javës, por e kisha COVID-in, e kisha smundjen, kisha gjitha simptomet. Kështu që për gjitha statistikat, unë nuk kam qenë kur pozitiv, por rezultoj me antibodies, me antitrupa, që do të thotë kam pasur virusin, edhe gjitha simptomet i kisha. Kështu që vetëm këto statistikat nuk duhet mirëmi edhe shumë me vlera, me numra, sepse nuk na tregojnë shumë. Do të mirëme me mortalitetin e njerëzve të ri, mortalitetin e njerëzve cilët kanë life expectancy ma gjatë, jo dikush që është në shtëpinë e pleqve dhe ka pritet, nuk pritet që të mbjetoj bini vit. Kështu që statistikat duhet i bëjë njerëz të më kompetent dhe të mirë në njërën më të sinqert, jo vetëm më shkaktojnë panik duke paracitur vlerat ndryshme, vlerat larta edhe infektimi. Nëse disa të rritin e gjëra, por moshët shumë të re 20 vjeçare, së murë ndalin pozitiv, por kanë në simptome për 2 dit, nuk do të thotë që është një gjë që duhet me të vërtet të raportohemi, apo të kemi kujdes. A ju çfarë po ndodh në Shqipëri, doktor Çelaj, shpresoj që të keni patur pak mundësi, ndoshta thjesht për të marrë një vëzhgim të përgjithshëm të këtyre ditve, është se vërtet ka një prekje më të theksuar drejt grup moshës të rinjve, por ka një neglizhencë nga këta të fundit për të paraqitur pranë strukturave shëndetësore. Si rrjedhoi gjendja shëndetësore e tyre, përkeqësohet dhe shkojnë edhe drejt fatalitetit. Pra ka edhe një rritje të mortalitetit së fundmi, të numrit të përgjithshëm të themi në Shqipëri. Si e gjykoni gjithë këtë vëzhgim? Është këputur diku halka?
Jo, unë besoj që halka ka qenë aty, sepse kur isha në fund nëntorit, në dhjetorit, Shqipëri e parë se jeta vazhdojnë të njërë normale, kafeneti që të mbushra, jo me kapacitet të reduktuar, po të kapacitet të plot. Pra ndaj edhe është shumë normale që të shofim se edhe të rinjë të po infektohen. Kjo është ndoshta mungesa e informatas, mungesa e një udhëzimi nga Ministria Shëndetësisë për mes medjave që t'ju tregohet edhe popullatës gjërë, njerëzve që nuk kanë dieni, nuk kanë përgatitje mjekësore, se kur është koha të shkojnë në spital edhe sa ditë mund presin, cila ditë presin që t'jenë më të vështira me simptome, edhe cili është momenti kur shofin që nuk mundet më, nëse presin deri në momentin kur nuk mundet më dhe shkojnë në spital, me të vërtetë të nga njerë është edhe e vonë, edhe është për të ardhur keq kur të rritë humbin jetën. Ndërsa, krahas vëzhgimit që keni bërë në raport me masat e ndërmarra, në fakt, që prej nisjes pandemisë tashmë po bëhet viti edhe në Shqipëri, në mënyrë të vazhdueshme ka patur fushata sensibilizuese për mbajtjen e maskës, apo ruajtjen e distancimit fizik, apo edhe higjiena personale, por sërish duke sikur ka një lodhje të vetë qytetarve për të mos i zbatuar këto. Që ndronë fakti se ka një psikoz të rënduar për shkak të COVID-19? Unë besoj se kjo pandemi dhe mënyra se si është menaxhuar të gjithve na ka prekur, jo vetëm si COVID, por edhe në pjesën psiqike. Njerëzit se cili këto gjendet e krizave, se cili i pranone dhe kalona kohën e krizës në mënyrë të ndryshme dhe është me të vërtet deri diku e pranueshme që pas një viti njerëzit edhe të humbin durimin. Nuk ka mënyrë drejt si pas mendimit tim se si të menaxhohet, sepse gjitha shtetet e botës po shofin krizat, shofin problemet, u munduan mënyra të ndryshme duke marrë rastin, duke filluar nga Kina, Suedia, Italia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kur popullata është e dendur në vendet, në qytetet të mëdha, atë është më vështirë që të kontrollohet edhe të menaxhohet. Kështu që ne duhet vetëm kemi durim, shpresoj që njerëzit që janë më të rrezikuar dhe të vaksinohen në Shqipëri, dhe jeta duhet në një rast, në një moment caktuar edhe të vazhdojë në mënyrë normale. Doktor Çelaj, në raport me menaxhimin, me strukturat shëndetësore në Shqipëri, do doja një përshtypje tuajën, ndoshta do të ishte disi cinike nëse do ta krahasoni me sistemin shëndetësor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo si është ndërtuar atje, por gjithsesi një lloj krahasimi do doja apo një lloj qasje nga ana juaj do doja ta kishim. Po pikës pari duhet kemi parasysh se shërbimet mjekësore dhe mjekësia në Amerikë është për profit. Shumica spitaleve nuk janë non-profit, edhe ato që janë non-profit nuk do të që nuk përfitojnë dhe nuk kanë përfitime. Kështu që mjekësia në Shqipëri është e ndryshme, mjekësia në Evropë është e ndryshme, në Kanadë është pak më ndryshe, por në përgjithësi nuk besoj që mund bëjmë një krahasim të dy sistemeve kur janë aqë të ndryshme. Por në Shqipëri, sa shof unë, kam kontakte me miqë, me familjarë të mi, tendenca është në munges të informatave që të bëjnë sa ma shumë testime, edhe pse rezultojnë pozitiv, kanë simptome, gjithë dy të ditë bëjnë testime njerëz, sepse kanë mundësin, mund të blejnë ato tamponat dhe i bëjnë edhe në shtëpi. Ka një tendencë të terapia. Bëhet në mënyrë individuale, gjithsesi, sepse nëse kemi parasysh ato çfarë zyrtarisht jep Ministria e Shëndetësisë, shkojmë në kuotën maksimale në 4.000 testime në ditë dhe në 24 orë, pra dhe pa diskutim që të doja të ndaleshim edhe këtu, a është mjaftueshëm apo jo? Po testimet për të parandaluar, që nga fillimi, po bëjmë sa kemi mundësi gjitha vendet, por edhe pse dalin së tash pak ma herë, nëse dalin pozitiv, por nuk kanë simptoma, po kanë simptomet leta, nuk do të që
është një gjendje alarmante. Njerëzit që kanë simptome, sa do të leta duhet të vetë izolohen edhe të ruajnë të tjerët. Por kemi rastet në të njëjtën familje, kur një antar apo dy antar infektohen, por gjithë familja tjetër, dhe pse nuk kanë nuk kanë distancë, nuk mbajnë distancë, por jetojnë në njëjtën shtëpi, nuk e marrin. Kështu që kjo virulenca e këtij virusit është diçka shumë e re dhe nuk po arrim ta kuptojmë. Vetëm me testime deri tani që një vit nuk kemi arritur asgjë, mendimi im. Sepse gjejmë njerëzit izolohen, por tjerët po infektohen, nuk po mund ta kpusim atë zinxhir. Një shtet i vogël sikur Shqipëria, ndoshta me një izolim total, komplet, si që provua vjeta në muajnë april, nuk qoj, edhe ajo pun, nuk, edhe ajo mënyrë nuk qoj në rezultate pozitive. Kështu që, me të vërtet, kemi shumë për të studiuar, për të mësuar se si do të amenagjojmë këtë pandemi. Unë që ditem se si Kina nuk raporton në Wuhan atje rastet reja, si Zelanda re nuk raporton rastet reja, por duhet në ndoshta dhe të konsultojmë edhe me kolegë tanë nga ato vende dhe të mësojmë më shumë. Por t'ju them në Amerikë, sikur në Shqipëri, njerëzit rezultojnë pozitiv, vazhdojnë ftesin dhe mënyra se si do të menaxhohet mbetet akoma një sekret. Dhe pikërisht për shkak të kësaj panjohurie, çfarë do duhet secili nga ne të veprojë? Por prapë se prapë, ne si individ mund të bëjmë atë më të voglën, që mos t'ja japim kolegut, mos t'ja japim tjerëve, por si është e mundur që një individ smuhëret, ka simptome, tjertë në familje nuk e marrin në kontaktet fiziket përdiqme, me të vërtet është një enigmë cilën duhet të vazhdojmë të studiojmë. Çfarë mund të bëjmë si individ është pyetje shumë komplekse dhe nuk besoj që unë kam një përgjigje thjeshtë, por gjithë së bashku duhet të mundohemi dhe të kuptojmë se po ballafaqohemi një të panjohur. Dhe andaj nuk mund të fajsojmë as vetveten as të tjerët se pse po vazhdojmë, pse si është e mundur që një vit nuk largohet. Është një virus që zakonisht virozat paraqiten gjatë kohëve stinës së dimrit. Edhe ky vazhdon gjatë gjithë verës edhe gjithandej. Rasti i këtyre shteteve të Amerikës që u hapen komplet, besoj që do të na ndihmojnë që të kuptojmë pak më mirë se çfarë po ndodh dhe cila është tendenca natyrale e këtij virusit se si do të evolon dhe si shpresojmë të përfundon kjo virimi. Dhe për të mbyllur dhe bisedën së bashku, doja të ndaleshim në pyetjen e fundit. Përgjatë gjithë kohës, të gjithë pra, në gjithë globin, në gjithë botën, ekipet shëndetësore janë munduar që të testojnë medikamentet të ndryshme që i vinë disi në ndim procesit të lehtësimit të COVID-19 për gjithë smurët me COVID. Nga ana tjetër, u bë në kohë rekord zbulimi një vaksine, tashmë e kemi pranë nesh, por ende nuk kemi të dhëna për një medikament të dedikuar specifikisht COVID-19, i cili do është studiuar nga shkencëtarët dhe po punohet, apo dhe që do t'i dedikohet pikërisht kurimit të COVID-19. Është e vështirë? Po, normal që është e vështirë, sepse ne kemi shumë pak medikamente kura për smundjet virale. Hepatiti C, për shembull, me dekada ka qenë prezente, ka mbytur me qindra mija njerëz, dhe nuk kishim gjendje deri tani viteve të fundit të gjejmë një medikament cili do të lufton këtë virus. Medikamente, për shembull, këto anti-HIV, edhe ato u zbuluar me kohë, me dekada, me kohë. Tani, këto antiretrovirale, cilat përdoren për remdesivir për COVID-19, nuk do të që është një medikament që me të vërtet e lufton këtë virus. Unë nuk e kuptoj se si fillimisht është provuar
testuar si një medikament kur në vërtet nuk ka pas rezultate as në smundje tjera. Por tani ekziston benefiti kryesor, cilas gjitha studimet e kanë thënë që është shkurton në jetëgjatësinë e virozës dhe fatit kohort cilët, për pacient cilët rrinë në spitale. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku gjitha sigurimet paguajnë për çdo ditë për pacientët që janë në spital, dhe është me të vërtet një sfidë, një vështirësi me cilën ballafaqohemi çdo ditë, që sa më shpejt lirojmë shtretit dhe çojmë pacientët në shtëpitë e tyre, është një medikament që ja vlen ndoshta edhe të provohet, sepse pacientët shkojnë në shtëpi. Nuk kemi kur, nuk kemi terapi për COVID-19. Ne mundohemi ato vitaminat me antibiotikat që të shërojmë edhe të parandalojmë suprainfektimet, por e vërteta është që kemi punë për bërë. Vakcina cila u zbulua zakonisht Dr. Fauci vitin e kaluar në mars thonte që do të merë një vit e gjysmë në spaku për një vakcinë që të zbulohet, është e vërtet. Tani kishin fondet pa funda, kështu që erdhen deri te zbulimi i kësaj vaksine, por me të vërtet duhet të pasur kujdes edhe interpretimin e studimeve, sepse vakcinat mbron vetëm për COVID-in simptomatik. Nuk thotë që krijon antitrupa, nuk po thotë që të parandalon, prandaj edhe rekomandohen që të vazhdojnë masat mbrojtëse, sepse mund të marrim virusin dhe mund të shpërndajnë të tjerët. Doktor Çela, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit Matilda, mirupafshim.